bukur me diell, ashtu siç na i dha dhe këto lajme për ditën e sotme. Tani më së dashur është koha të ndjekim rubrikën e përjavshme të realizuar nga Rona Marko në Imagjinatën e fëmijëve. Roma Glavica. Emrin e kam Molte, emrin e kam Gash. Unë jam Molte, emrin e kam Krasniqe. Unë jam Nile, edhe emrin e kam Kalopa. Familja më bënë shumëtër, me ustu me aeroplan, edhe me shku me një natyrë, me shetit me bicikletë. Familja, mësusja dhe shruhtë. Të gjëra që më bojnë mua të lumtur janë të mësoj, të bëj familja ime krenar për mua dhe të shëtisi me familjen time. Mamin edhe babin me pas libra edhe lutra. Një zëgë. Sa? Sa mi me pa butën prej naltit. Luane. Sa? Se Luane është mbreti i gjungëllës. Breshka. Se ka shpinën e fort, edhe jetën nga dalë, edhe jetën shumë vjetë. Luane pëse është kofshi kingve. Vajzat do të mi respektu. Pse vajzat veqin fustana, djemë të veqin të misha. Gjinia. Vajzat e lujnë buzë, po djemë që lujnë. Që vajzat edhe djemë vetë dalmet e kanë, që vajzat i kanë flukët të gjata, edhe djemë ti kanë flukët të shkuta, edhe vajzat veqin fustana, edhe djemë veqin majqa edhe pantula. Peter Panin. Okay, take some. A kiçet të shajën. Ronaldo, dhe të pës sa arrite të bësh aq futbolar i fort. Po po që rullë në që i bën filmat të mira. Barbie. Bledo kukla. Ja shpëndronë dikujna që i vynë. Do të blini të futbolet dhe të ishë ndresat e futbolet. Kësa blin lotra, libra e edhe lopsa. Me i putërat atë mit edhe me i lëmëtëru fëmit rrëth botas. Babadimri nuk është i vërtit, po babadimri i sjell fëmijëve dhurata dhe i gëzon. Me na qunë edhe dhurata, na plu. Mi sjell dhurata fëmijëve edhe mi gëzu fëmijët. Një qinë mi. Një mi. Një qinë mi, dy qinë mi, tre qinë mi. Shumëra edhe mami edhe babi të me punu shumë.